Me që po del 2025 dhe po hyn 2026, kam ca këshilla për ju, djema, të tipit: ka mundësi që ca fjali në DM t'i lini në këtë vit që po ikën dhe në 2026 t'i keni eliminuar, të tipit ÇKM, që po bëj ylli 20 herë në ditë, qa na thu një gjë të bukur, pse bën si kur s'do, me mos bë kot, me kë jeton, nga të kemi, që ky informacion i parëndësishëm, nga jemi, janë ca fjali që kjo është part 1, se tani s'po më kujtohen, po keni me qindra budallallëqe që na shkruani në DM. Ju lutem, eliminojeni, se jeni bërë të pa kapërdishëm. Nuk hajeni as me vaj, as me uthull.